Mësë shumë ti ka ofendu Igla Ceno. E njejta ka ndodhur edhe me Luizelin. Janë pikrisht ata që në fund triumfojnë. Çfarë kritere duhet më u përmbush që me qenë fitus e Big Brother VIP Albania? Nëse shohim vitin e kalum, fitus ka qenë njëri nga njerëzit që ka bullizu mas shumëti, ka ofendu mas shumëti, ka mashtru mas shumëti. Pavarësisht dashurisë të madhe për të, Luizelin nuk ka qenë aq i qetë e aq njeri i mirë gjatë eksperiencës e ti në Big Brother. Ajo që është me u çudit është që pikrisht personat apo personazhet lojtarë të cilët marrin zarfa të zi si ndëshkime për shkak të sjelljeve të tyre, janë pikrisht ata që në fund triumfojnë. Është normale që kur lunë në Big Brother me lujt fuqeshëm, por nuk është normale me lujt sa ka lujt Egla e sa ka lujt Luizeli. A është normale me ofendu vajza e gra atë sa ka ofendu Luizeli? A është normale me ofendu prap vajza e gra atë sa ka ofendu Egla Ceno? Se është fitoria merituar apo jo, a bazohet në votat e publikut apo jo, kjo gjë është një mister tash e sa vite në Big Brother VIP Albania. Shumë herë kemi dyshuna atë se a i marrin parasysh votat e publikut apo jo. E çuditshme ka qenë edhe fitoria e Igla Cenos, pavarësisht sa lojtare e fortë të shtregu për gjatë kësaj eksperiencë, shumë njerëz kanë pritë që fitues ka me qenë Yuldeda ose Romeo Veshaj. Por në podin e finales, në fund triumfoj Igla Ceno. Ajo që faktikisht është mbyllë një dhomë të bardhë, brenda 4 mureve e vetme për një kohë të caktuar, pikrisht për shkak të ofendimeve që i ka bërë gjatë krejt kohës, themi kështu, kundrejt banorve, kundrejt lojtarve të tjerë, e ende më e dhimshme ofendime që i ka bërë kundrejt grave të tjera të cilat kanë qenë pjesëmarrëse në atë eksperiencë. A jam e lumtur që ma në fund një gru po fiton? Absolutisht e vërtet. A jam e lumtur që kjo gru është Igla Ceno? Këtu ka dyshime. Nëse e bajmë një përmledje të eksperiencës si cilit lojtar që ka qenë pjesëmarrës, mund të themi që me ofendu më së shumti ka ofendu Igla Ceno. Mund të themi që provokimet ma banale i ka ba Igla Ceno. A duhet me jam njësu prej fajit të gjithë banorët e tjerë të cilët kanë qenë banal ndoshta në përplasjet e tyre, në debatet e tyre gjatë prajmeve dhe jo vetëm nuk duhet me ja u largu komplet fajin, sepse me të vërtit ka pas shumë banorët që këtë edicion kanë qenë ofendus. Igla Ceno shprit që ka me dalë shumë kohë ma herët pikrisht për shkak të veprimeve të saj të cilat bie ndesh me rregullat e Big Brother VIP Albania. E njëjta ka ndodhur edhe me Luizelin. Nëse e shohim logjikisht edhe me qenë racional në gjykimin që neve e bëjmë tash, duhet me kuptu që Luizeli ka pas mbështetës të i mase. Edhe vazhdon me pas mbështetës të cilët i mbyllin sytë e veshtë edhe për gabimet të Luizelit her pas here. Big Brother VIP Albania qenë ka një eksperiencë për të cilën paguhësh me ofendu njerës, për të cilën paguhësh me bullizu njerës. Është krejtë e kuptushme që Big Brother nuk është një sfidë, një show, një loj e cila duhet të krahasohet me shkollën. Nuk presim që banorët të cilët janë pjesë të këtyre eksperiencave me qenë ata të cilët japin mësim për të rendë, ata të cilët e japin një shembull për të rendë. Sepse nuk është shkollë, është loj, është një sfidë. Por gjithçka mendoj që e ka një kufi. Igla Ceno është personazhi i cili her pas here ka qenë shumë afër edhe konfrontimit fizik. Edhe banorët e tjerë të cilët kanë qenë pjesa asaj shtëpie, jo të gjithë e kanë prit mirë fitoren e Iglës. Pra si me Arbanën e si me Ledionin. Ofendime të tilla qenë kanë të lejueshme. Në anën tjetër janë ofendime që janë bërë edhe gjatë netëve prime. Ajo që farë kanë ngritur polemika të shumëta në publik, ka qenë largimi e Meriton Mjekishit. Që tash e 3 vite që pëmbat Big Brother, Meritoni është kosovari vetëm që ka rritur në finale. E fansat e komentuesit në rjetët sociale, sidomos ata që janë nga Kosova, e kanë komentuar si të pa drejt largimin e ti pa asnjë surpriz në natën finale.
As reagimet e meriton mjekishit nuk kanë qenë as të mira. E nuk e shumë pritë ndryshe, sepse një largim i tillë me të vërtetë në syrin e publikut, po dhe në syrin tanë personalisht të shpasi diçka shumë banale. Në fund të fundit, Meritoni ka qenë një nga finalistët. Në fund të fundit, ka qenë një nga personajet i cili ka bërë buj me debatet e ti, i cili ka mbajt të gjalla netët prime. Na pëlqyna apo s'na pëlqyna argumentet e ti, na pëlqyna apo jo situatat e cilat i ka krijuar. A i me të vërtet ka sjell një dinamik të papërshkrueshme që kosovaret më herët nuk e kanë bërë gjatë eksperiencave të tyre në Big Brother. E nëse Heidi, Romeo, Juli e Egla kanë marrë surpriza aqë gjigande nga stafi i Top Channel, pse nuk është dashmë ndodhe njëjta edhe me Meriton Mjekiqin. Kjo në publik ku po edhe diçka e parësyshme, por në të njëjtën kohë diçka që si pasyre lidhet me inatet personale që ata i kanë me shqiptarët nga Kosova. Ajo që fardim deri tash është që të gjithë jo që ndroni të jeni pjesën një eksperiencë të tillë, duhet që paraprakisht të bëni një listë ofendimesh.